Jemi në studio me Alban Duraj, mirë se erdhën në studio me mua, është avokat. Mirë se erdhën në studio me mua. Pano, mirë se erdhën në studio me mua, dhe Ilir Qumani, mirë se erdhën në studio me mua. Atëherë, le ta nisim direkt pyetjen e drejtë për drejtë. Sa e vështirë është për të birësuar një fëmijë? Ilir, ju jeni dhe drejtuesi i institucionit të jetimve, kështu që ndoshta i dini dhe më mirë procedurat. Tani, këtë temë të saktë në terma që përdorim, birësimi është një proces ligjor që ka të bëjë me transferimin e atributeve prindërore nga prindrit biologjik të prindrit që birësojnë. Ta të fundit, përfitojnë përmes procedurave ligjore të gjitha atributet e prindrit biologjik. Po, pasi e kanë marrë... Pasi kanë kryer të gjitha procedurat. Po. Në Shqipëri nuk është se procesi birësimit është i panjohur dhe nuk ka një tradit. Kjo tradit ka qenë dhe para viteve 90, që funksionon dhe përmes modaliteteve kretë ndryshme me ato që aplikohen sot. Ishin procese shumë të thjeshta, që vetëm një vendim gjykate mund të kaloje në një proces birësimi nga një institucion i përkujtjes sociale, ku aty një fëmijë i braktisur, i deklaruar i braktisur nga prindri biologjik, i kaloheshe në proces birësimit me gjykatës, dhe ai kalon dhe një familje birësuse. Me ndryshimin e sistemit, pas viteve 90, kur po ndryshon dhe edhe sistemi shoqëror, vendi u përball me një situatë kretë të vështirë në aspekt në birësimeve të fëmijëve, sepse u vure një fluks i pak kontroluar i fëmijëve të këtyre institucioneve, të cilët i nështroheshin proceseve të birësimit pak kontrol. Do më ligji... Gjdo me thëmë pak kontrol. Ja them unë. Ligji që ishte i më pashëm, në kushtet e hapjes e Shqipëris, linde shumë apsira për abuzivitet. A, ku ati u përfshin... Do më thëmë, trafikoni në fëmi, është ideja. Të flasim me gjera konkrete. Ku përfshieshin avokat, noter, gjyqtar, drejtues institucionesh, drejtues të Komitetit Shqiptar të... Jo, nuk ka funksionuar Komitetit Shqiptar të Birësimit, pra një sëri aktorësh në një procedurë të shpejtuar që nisnin procedurat e birësimit të këtyre fëmijëve nga institucionet tek të huajt dhe nuk dihej origjina e këtyre fëmijëve. Përballë një situatë të tillë, nuk dihej po pra origjina destinacioni. Do më ata mund të ikë në Greqi, mund të ikë në Amerikë, mund të ikë në destinacioni. Për balë saj situate, ne kërkuam, pranë presidentit të asaj kohë, Ramiz Alis, i kërkuam që të blokoheshe ligja aktual, që ishë në fuqi, po, dhe për mes procedurave të shpetuara dhe që blokua ligji... Sot, është e thjesht apo e vështirë të birësosh? Nuk është e thjesht. Nuk është e thjesht, dhe pse është e vështirë? Por dhe nuk është e vështirë. Nëse zbatohen një seri kriteresh, ku fillon që nga marja dokumentacionit, nga institucioni, dhe përmes dokumentacionit të fëmijëve që janë deklaruar të braktisur, kalohet në kanalit zyrtare, që është Komiteti Shqiptar i Birësimit, dhe përpunojnë gjithë të dhënat, dhe kërkusi, aplikanti, që është një prind, që do të birësoj, dhe fëmija që është kandidat për birësim, i nështrojnë procedurave dhe intervistave të ndryshme dhe përputhen këto intervista, këto raportet të vlerësimit nga ekspertët e këti institucioni, atëre kalon në fazën e miratimit nga aktorët që përfshihen në proces. Po merë kohë, mendoj që merë shumë kohë, apo jo? Po pra, merë kohë. Sigurisht, nuk është procesi lehtë. Sipas ligjit, afati është 6 muaj, brenda 6 muajve duhet kryer kjo proces. Po nuk kryhet. Por nuk kryhet, sepse është gjatë një vit, 2 vjet, 3 vjet, edhe 5 vjet. Këtu doja të dilje. Unë njoh miq që kanë adoptuar këtu në Shqipëri. Edhe pa tjetër që merë shumë kohë procesi i adoptimit. Madje ne vetë si familje kemi dashur të adoptojmë një fëmi, kur fëmijët tanë ishin akoma të vegjel, shkonim shpesh tek një nga shtëpitë e fëmijës këtu në Tiranë, dhe arsyeja pse shkonim, nuk bashkë me fëmijët e mi, shkonim para diteve që të kishim mundësi të ishim vullnetar në shtëpitë e fëmijës, sepse një nga gjërat që mungon fëmijëve në institucione është prekja fizike, physical touch.
edhe pa tjetër që ata kanë për të ngrën vishen, ushqen, nuk është problem kjo pjesë, do më thënë, jam e sigur që shteti e ka mbuluar këtë pjesë, po physical touch, ajo afeksioni me antë prekjes, që ata fëmi ka nevoj të mbahen në krak, ka nevoj që të ndjen të dashur, dhe këtë bëja unë me fëmi të mi, kur ata ishin akoma të vegjel, shkonim dhe mbanim bebet në krak, dhe ishte një bebe vogël që fëmi të mi unë gjitën shumë me të, dhe donim ta adoptonim, e kishte emrin Angela, shumë gocë e bukur me flokat qurela, mendoj që vinde nga komuniteti Rom. Po nuk e realizuam dot, sepse nuk lejohej që ti ta zgjidhje fëmijën që doje ta adoptoje. Sepse është edhe ky si kriter. Ti nuk mund ta zgjedhësh fëmijën që do ta adoptosh. E zgjedh shteti, e zgjedh institucioni në kritere e zgjedh fëmijën? Nuk ka kritere të caktuara, mendoj unë, të mirë caktuara. Si klasifikon fëmijën për të zgjedhur adoptimin? Të huajve, nga ta flasun trot çfarë, domethënë, të huajt marrin ose adoptojnë fëmijët që kanë edhe probleme shëndetësore. Që nuk janë, që për një shqiptar do t'ishte sfidë që ta adopton të një fëmijë me probleme shëndetësore. Ne njofim një çift amerikan në fakt që ka adoptuar 3 fëmijë nga shtëpia e fëmijës këtu në Tiranë, edhe në një ditë tek zyra e bashortit tim duke biseduar po tregonte historinë e tij që adoptuan fëmijën e parë dhe fëmia e parë kishte probleme, ishte në karrocë invalidi. Fëmia e dytë më duket nuk shikonte dhe fëmia e tretë nuk fliste. Më thënë, kishin adoptuar 3 fëmi nga Shqipëria, të 3 me probleme me nevoja të veçanta. Me gjitha të, mua më ka mahnitur dashuria për kujdesi dhe për kushtimi që kishte ai çift ndaj këtyre fëmive shqiptarë. Alban, atëherë, cilat, si nisin procedurat ligjore pra për birësimin e fëmijës dhe si përfundon? Procedurat ligjore kanalizohen në përmjet Komiteti Shqiptar të Birësimit, i cili është një institucion zyrtar i krijuar me ligj dhe është themeluar qysh nga viti 1993 dhe aktualisht ky institucion kryen të funksionon. Pra të gjitha kërkesat për birësim kalojnë pran këtij institucioni ku ata të cilët kërkojnë për të birësuar një fëmijë, duhet të jenë të martuar, duhet të jetë sa të ardhurat duhet të ketë? Një çift që të ketë mundësi të duhet të kenë të ardhurat, pra këtu kërkohet një deklaratë notariale ku ta marrin përsipër gjitha ato detyrimet të cilat janë për fëmijët. Pra kjo është ai kriteri, por që nuk është e përcaktuar saktësisht se sa duhet të jenë të ardhurat. Thjesht një deklarat, një deklarim nga ana e prindërve të cilët kanë dëshirë për të pasur një fëmijë. Po jo, dhe duhet të ketë kushtet e caktuara. Jo deklarat, shikoj tani. Duhet të ketë edhe kushtet e caktuara. Do pastaj edhe nëna single ose vajza single kanë adoptuar një fëmijë apo jo. Në këtë proces birësimi nuk përjashtohen edhe nënat single. Po, pikërisht. Por prioritet marrin çiftet që janë të celebruar dhe kanë provuar nga ana mjekësore që nuk mund të sjellin ndonjë fëmijë. Dhe ka një mosh të preferuar të paracaktuar, që të jetë moshat diku të 20 vite, 20 vjeç që të jenë këta, sepse... Po, ideja është pasi ka bërë të gjitha përpjekjet për të... Ka bërë të gjitha përpjekjet dhe ka konfirmuar me raport mjekësor... Nuk është e të tjetër që të mos ketë fëmijë, sepse ka çiftet e tjera... Janë prioritare këto çiftet. Mirë, se ka çiftet që kanë fëmijë... Kërki nuk e ka përcaktuar këtë, kjo është një vetë rregullim, ose... Janë kategoritë prioritare nga politika që ndije nga Komiteti Shqiptar Birësimit. Do më në janë këto çifte që plotësojnë kushet e strehimit, që janë të zënë punë, që kanë të ardhura që përballojnë ekonomikisht shpenzimet e fëmijës dhe kryesorja, që nuk kanë penalitete dhe nuk kanë dënuar nga gjykata tona. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Një nga... Se mund kënë mundësi financiare, mund kënë pasurim, mund kënë gjithë shkak shumë, por në qëse nuk kanë këtë kriterë, ata përjashtohen nga kjo gjë. Një nga projekt ligjet që u propozua për para gati 2 vjetësh ishte që mund të adoptonin edhe njerës single, një beqarë, do më thënë, 21 vjeqarë. Kjo ishte projekt ligje që u përpoqë të kaloi për votim në parlament. Do më thënë nëna të jetë 21 vjeqarë? Jo, vetëm nëna, edhe quna. Apo... Jo, dikush në mosh 21 vjeqare, single, mund të shkonte dhe ishte kandidat për të adoptuar fëmijë. Edhe ne kemi kundërshtuar me forcë këtë në fakt, sepse ju e dini vetë se si mund të jetë një çun 21 vjeçar i përgjeshëm për të mbajtë... Duke si i përgjeshëm për të rritur një... Nuk është i përgatitur të marrë përgjegjësi kriminore. Dhe përballë ka shumë kritereve që më duken akoma dhe më të forta për ti
nuk janë të forta. To nuk janë kriteret të forta. Po t'i referohemi edhe ligjit në mënyrë... Ligjit është rigoroz. Ligjit është rigoroz. Po pa tjetër që ligjit duhet të ketë disa kritere minimale. Jo, jo, si janë minimale. Nuk mund tjetë. Qiko, janë ligjit... Që do të ti duhet të jesh i afër nga ana... Ato janë kritere. Duhet të jesh dosim për të... Për të ato janë kritere që janë marrë nga modele që janë aplikuar për në Bashkimin Evropian. Ligjës me standarde Bashkimin Evropian. Mm. Që do të thotë, jo kushdo çift që aplikon, mund të përfitojë drejtën e birësimit. Për tani, po, se po thua që standarde dhe Komiteti Evropian... Çdo çift që kërkon të martohet pa tjetër që s'ka jo. Lejon Komiteti Evropian të adoptoj? Nëse i plotëson kushtet, se jo. 21 vjeçar? Po pa tjetër. Po jo, në Shqipëri, ndoshta. Në çdo vend të botës. Nuk, në çdo vend të botës. Është tjetër gjë që ekspertët bëjnë vlerësimin që kjo moshë nuk është e përgatitur për të përdoruar. Po, pra, po si a jep mundësi? Po, po si a jep mundësi si a hap ti derën, domethënë. Për dikë që ne pse japim mundësinë në prandaj janë komisionet e vlerësimit. Çifteve të cilët janë mbi 18 vjeç për të lidhur martesën dhe se a japim këtyre. Kështu që kujt këtyre? Një personi single 21 vjeçar. Jo një person, kisha për një çift të cilët janë mbi 21 vjeç. Çifta jam unë. Okay. Ne po flasim për shumë i tham të gjitha kriteret i bërëm me dje, sepse kemi ardhur në fund të pjesës programit, do të diskutojmë sërish dhe ndoshta edhe në mënyrë më të zgjeruar, do më thënë duke patur parasysh ka ishën vështirësi që paska procesi i birësimit, ju falenderoj që ishën në studio me mua. Mirë të dashur, kjo ishte pasdita për sot, bashkë do të shihemi sërish nesër në transmetim të drejt për drejt nga Radio Televizion Publik Shqiptar me mua, Gerta Gixhari, më pafshim deri atëherë.